Ish deputetja PD-s Albana Vogçi një deklarat për shtyp, ka shprehur shqetësimin kryesor të Partisë Demokratike në këtë mes të gushtit për rrate gjatë dhe krize me emigrantët në dy piket kufitare me Greqinë. Sipas Vogçit, kjo është një krizë e cila provon dështimin e qeverisë pasi nuk komunikon me qytetarët dhe nga ana tjetër si e papërgjeshme vijon të mos testojë masivisht tek popullsia shqiptare për të pandaluar prapin e COVID-19. Vogçi gjithashtu akuzon Ramën dhe ministrin e kabinetit qeveritar që nuk ndërprerin pushimet për të mbështetur qytetarët emigrantë sot në nevojë, por vijuan pushimin e resortit të vilat luksoze në Bregdet. Shqetësimi ynë i parë sot është për të gjithë ata shqiptarë që po torturohen dhe raskapiten prej 5 ditësh në kufi, pa ujë, pa bukë, pa shërbim shëndetësor. Atje ku është krijuar një krizë e vërtet humanitare, është një krizë që tregon dështimin total të qeverisë për të komunikuar me qytetarët e vetë në këtë kohë kaq delikate për të rrezikuar edhe shëndetin dhe jetën e tyre. Është krizë e krijuar totalisht nga paftësia, nga papërgjegjshmëria e kësaj qeverie e cila nuk testoi dhe vazhdon të mos testoi masivisht për të parandaluar përhapjen e virusit. Është e turpshme që as Edi Rama, as një nga ministrat e tij nuk i ndërpren pushimet, por vazhdojnë të relaksohen në rezorte dhe vilat luksoze të Bregdetit, si pas një agende që nuk ka asnjë lidhje me interesin e qytetarëve. Vogçi hodhi akuzat në kryebashkiakun e Tiranës, Erjon Veliaj, për kërcënim dhe fjalë së lirë të medjas.